Cilat janë shenjestra e hakerave kur bëhet fjalë për biznesin? Kryesisht janë biznese të cilat operojnë në pashtë në të cilën kanë të dhëna sensitive, janë biznese të cilat kanë të dhëna financiare, janë biznese të vogla kryesisht dhe targeti kryesor i hakerave vitet e fundit kanë qenë edhe bizneset e vogla, sepse bizneset e vogla kryesisht nuk kanë një lloj sulmi të përparuar në kuptimin që nuk mbrohen drejt kësaj, sepse mendojnë që nuk do merret njeri me bizneset e vogla, por realisht duhet që të skapje fokus edhe këto biznese, sepse dalja të dhënave, rënja e sistemeve i lë pa punë dhe shfaq pasigurinë e ana e qytetarëve që marrin shërbimin.